Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në faqen Bota e Shoferit. Atëherë në këtë video kam vendosur të hedh në interesin tuaj dhe t'ju flas për një argument i cili trajtohet shpesh dhe është një paqartësi për shumë kolegë shofera që kam punuar gjithkohën me mjete me takigraf analog dhe nga një kohë e shkurtër kanë filluar të përdorin takigrafin digital, por dhe për të gjithë ata persona që kanë vendosur të ushtrojnë profesionin e shoferit në një kohë ose në një të ardhme të shkurtër. Por pse vendosa që t'ju flas pikërisht për sa i përket mënyrës se si duhet veproj një shofer ose cila është mënyra më e drejtë se si duhet veproj një shofer ku mbaron ditën e tij të punës në ato raste që ka punuar dhe është duke punuar me një mjet i cili është i pajisur me takigraf digital. Nuk ka rëndësi se është për transport mallrash apo për transport personash. Sepse gjatë kursit që jam duke zhvilluar, kam vënë re, por dhe kurseve të tjera që kam lënë pas, sepse ky është kursi i 5 që jam duke zhvilluar, pra që kur kanë hyrë në fuqi ose që kur mjetet janë pajisur me takigraf digital, që kur kanë dalë kartat për regjistrimin e këtyre aktiviteteve, që kur ka dalë dhe ne jemi pajisur përveç patentës normale dhe me patentën profesionale që në gjuhën shqipe quhet çap, në gjuhën italiane ka siglën CQC, dhe gjatë këtyre kurseve pra kam vënë re që pyetjet e para që i drejtohen instruktorëve janë pikërisht pra se si duhet veprojnë shoferët në momentin që mbarojnë ditën e tyre të punës kur punojnë me një mjet të pajisur me takigraf digital. Pra pyetja që i drejtohet instruktorit është si duhet veproj. Kartën duhet ta lënë në brendësi takigrafit apo s'duhet ta lënë në brendësi takigrafit. Kur unë pushimin tim ditor ose pushimin tim javor e kaloj në bordin e mjetit, kartën duhet ta nxjerr nga takigrafi apo s'duhet ta nxjerr nga takigrafi. Kur mjeti më lejohet nga kompania ose punëdhënësi që këtë mjet ta parkoj pranë banesës time, si duhet veproj, kartën duhet ta lënë në brendësi takigrafit apo duhet ta nxjerr nga takigrafi. Pra është një nga pyetjet e para që i drejtohet instruktorit nga kolegët. Atëherë vendosa pra që t'ju flas dhe të hedh edhe në interesin tuaj të ndaj këto informacione me ju për sa i përket këtij argumenti në të gjitha ato raste, pra që edhe për ju ky është një argument me interes ose thjesht ju nuk jeni të bindur se jeni duke vepruar në mënyrën e drejtë apo jeni duke gabuar. Tani çfarë parashikon normativa për sa i përket këtij argumenti? Pra kjo kartë duhet nxjerr apo duhet lënë në brendësi të takigrafit? Atëherë normativa parashikon ose më thjesht normativa e këshillon shoferin që në të gjitha ato raste që mjeti është gjithkohën dhe ngelet gjithkohën në dispozicionin e shoferit, shoferi nëse dëshiron pra nuk është e nevojshme që kartën ta nxjerrë nga takigrafi kur ka mbaruar ditën e tij të punës, por kartën ta lë në brendësi të takigrafit edhe duke zhvilluar dhe duke regjistruar pushimin ditor ose pushimin javor. Pra me pak fjalë, edhe atë pushim që shoferi do të zhvillojë kur ka mbaruar ditën e tij të punës ose javën e tij të punës. Por ajo që duhet keni kujdes në qoftë se për ju është e paqartë, çfarë duhet keni parasysh me fjalën që ose me shprehjen që mjeti ngelet dhe është në dispozicionin e shoferit për gjithë kohën, qoftë që shoferi është i punësuar ose qoftë në ato raste që mjeti është në pronësinë e vetë shoferit. Pra ajo që duhet keni parasysh dhe nuk duhet harroni është kjo që me këtë shprehje, me këtë fjalë duhet kuptojmë që atë mjet përveç shoferit nuk e përdor dhe nuk e prek askush tjetër. Pra atë mjet gjithkohën me atë mjet punoni ju, me atë mjet pushoni ju, atë mjet e parkoni ju dhe atë mjet e lëvizni vetëm ju. Atëherë në këtë rast pra normativa parashikon dhe ju këshillon që në qoftë se dëshironi, kartën ta lini gjithkohën në brendësi të takigrafit. E qartë?
Ndërsa në ato raste që mjeti nuk është gjithë kohën në dispozicionin e shoferit, atëherë në këtë rast pra praktikisht dhe konkretisht karta ku shoferi mbaron ditën e tij të punës nuk mund të qëndrojë në brendësi të takigrafit. Për çfarë arsye nuk mund të qëndrojë në brendësi të takigrafit? Sepse atë mjet mund ta përdori dikush tjetër, atë mjet mund ta lëviz nga parkingu në cilin e ka lënë shoferi dikush tjetër. Dhe duke lënë kartën në brendësi takigrafit, çfarë ndodh? Shoferi ka filluar pushimin ditor ose pushimin javor dhe duke u lëvizur ose u përdorur mjeti nga dikush tjetër, ai pushim ditor që ka filluar shoferi ose ai pushim javor që ka filluar shoferi do të ndërpritet. Dhe rasti i tretë dhe i fundit, shumë kolegë shofer, edhe pse mjetin e kanë gjithë kohën në dispozicionin e tyre, edhe pse atë mjet nuk e përdor askush tjetër, nuk e prek askush tjetër, për arsye sigurie, sepse pra e kanë kartën më të sigurt në portofolin e tyre, që këtë kartë ta mbajnë me vete, sesa ta lënë në brendësi të takigrafit ose thjesht në gabinën e mjetit. Pra këto janë 3 rastet se si duhet veproj shoferi dhe çfarë këshillon normativa. Për sa i përket sanksioneve, për sa i përket gjobave, normativat dhe kodet rrugore nuk parashikojnë një gjob dhe nuk i aplikohet një gjob një shoferi pse ka lënë kartën në brendësi takigrafit ose pse e ka nxjerrë këtë kartë nga takigrafi. Unë jam duke përdorur mjete me takigraf digital që nga viti 2006, që në muajt e parë kur këto mjete dolën në qarkullim dhe ishin të pajisur me takigraf digital, që kur unë vetë u pajisa me kartë për përdorimin dhe funksionimin e takigrafit digital dhe regjistrimin e aktiviteteve që zhvilloja dhe vazhdoj të zhvilloj me këto mjete, mua gjatë kontrolleve pra nuk më është aplikuar asnjëherë një gjob ose një sankcion pse unë kam zhvilluar një pushim ditor, një pushim javor ose thjesht një pauzë pa kartë në brendësi të takigrafit ose me kartë në brendësi të takigrafit. Por tani cilat janë gabimet që shpesh herë zhvillojnë kolegët shofer ose bëjnë kolegët shofer. Sepse gjatë kursit, pra gjatë këtij kursi që jam duke zhvilluar, do t'ju tregoj se si vepronte një koleg. Pra, na e tregoj ai, nuk është se ne dinim se çfarë bënte ai koleg. Sepse pyetja që u drejtua ishte argumenti për cilin jam duke u folur. Dhe ky koleg, pra, pikërisht duke gabuar procedurët, ishte ndaluar nga organet e kontrollit dhe ishte aplikuar një gjob, nuk e mbaj mend se ishte 50-70 euro, por kjo ka pak rëndësi dhe pikërisht pra si vepronte ky koleg. Mbaronte ditën e tij të punës ose mbaronte javën e tij të punës, fikte mjetin, aktivizonte simbolin e krevatit, mjetin nuk e prekte askush tjetër dhe për këtë koleg pra dita e tij e punës kishte mbaruar në atë çast, fillonte pushimi ditor ose pushimi javor dhe gjithçka ishte në rregull. Pra, ky koleg harronte të regjistronte në mënyrë manuale siglën e shtetit në cilin mbaronte ditën e punës dhe siglën e shtetit në cilin fillonte dhe hapte një javë të re pune. Dhe gjatë kontrollit, pra, në letrën e premtimit, pranë simbolit të pikpyetjes, në anën e djathtë të simbolit të pikpyetjes, rezultonte sigla me shkronjën I që i përket shtetit italian. Pra ajo sigël mungonte sepse ky koleg nuk e regjistronte simbolin dhe siglën e shtetit në mënyrë manuale. Dhe jashtë ishte aplikuar pra një gjob nga organet e kontrollit dhe nga ajo ditë shoferi pra duke ditur që ishte duke vepruar në mënyrë të gabuar, duke mos e bërë procedurën në mënyrë të drejtë, filloi dhe vazhdon të regjistroj pra siglën e shtetit kur mbaron ditën e tij të punës dhe kur fillon ditën e tij të punës. Ndërsa rastet e tjera kur shoferëve, pra kur kolegëve
i aplikohet një gjobë në ato raste që vendosin që kartën ta nxjerrin dhe ta fusin përsëri në takigraf kur mbarojnë ditën e tyre të punës dhe kur fillojnë një ditë dhe ose një javë të re pune, është mos kryerja e procedurës së futjes dhe të nxjerrjes së kartës në mënyrë korrekte. Pra edhe në këtë rast, duke mos zhvilluar këto procedura në mënyrë korrekte, i rezultojnë gjithmonë pranë simbolit të pikpyetjes orë dhe minuta të pa justifikuara. Me pak fjalë, gjatë këtyre procedurave që ju vendosni që të lini kartën në brendësi takigrafit ose ta nxjerrni kartën nga takigrafi, ajo që nuk duhet të gaboni, sepse në këto raste pra do të bëheni objekt gjobash në rast kontrollesh, janë procedurat e futjes dhe nxjerrjes së kartës. Qoftë kur nxirret, qoftë kur futet karta, dhe qoftë kur ju vendosni, pra ashtu si u tregova pak sekonda më parë, të lini kartën në brendësi të takigrafit. Sepse në memorien e kartës tuaj, që kur ju filloni javën tuaj të punës, duke mbaruar javën tuaj të punës, që java juaj zgjat 5 ose 6 ditë, ose 4 ditë, ose 3 ditë, sepse varet pra se çfarë pune ju zhvilloni me mjetin dhe çfarë kontrate keni, ajo që duhet keni parasysh pra është që gjatë kohës gjatis së javës tuaj të punës, nuk duhet ketë boshleqe dhe kohë të pajustifikuara në memorien e kartës tuaj. Se për ndryshe pra, ato kohë do t'ju dalin pranë simbolit të pikpyetjes në anën e djathtë të simbolit të pikpyetjes. Qofshin orë, qofshin minuta. Dhe në këto raste pra, kodet rrugore të shteteve të ndryshme të Bashkimit Evropian, por edhe të atyre shteteve që nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian, parashikojnë pra sanksione kundrejt atyre shoferëve që kanë këto boshleqe dhe këto kohë të pajustifikuara në memorien e kartës, ose thjesht mungon sigla e shtetit në cilën shoferët kanë mbaruar ditën e tyre të punës, ose kanë filluar këtë ditë pune ose këtë javë të re pune. Për sa i përket këtyre procedurave, në faqen Bota e shoferit, ja u kam hedhur të gjitha këto procedurat. Qartë? Pra si duhet veproni kur fusni kartën, si duhet veproni kur nxirrni kartën. Si duhet veproni kur mbaroni ditën tuaj të punës, do të filloni një pushim ditor ose javor me kartën në brendësi takigrafit, dhe si duhet veproni kur hapni një ditë re pune ose një javë të re pune me kartën në brendësi të takigrafit, dhe në të njëjtën kohë ju kam hedhur një video në të cilën ju tregoj mënyrën praktike në takigrafin digital se si duhet veproni për të justifikuar dhe për të regjistruar ato aktivitete që keni zhvilluar gjatë kohës që keni qenë larg mjetit, në qoftë se keni zhvilluar punë të tjera, në qoftë se keni qenë i disponueshëm. Pra të gjitha këto procedura ja u kam hedhur në faqen Bota e shoferit. Prandaj, në qoftë se jeni të interesuar, mund t'i gjeni këtë video në faqen Bota e shoferit. Një këshill tjetër që kam sidomos për kolegët që janë fillestar, për ata persona që kanë vendosur të ushtrojnë profesionin e shoferit, kur filloni ditën tuaj të punës dhe do të bëni procedurat e futjes dhe e nxjerrjes së kartës, ose thjesht do të regjistroni siglën e shtetit, ju këshilloj që gjatë asaj kohe ju mos të merreni me asgjë tjetër. Pra ato pak sekonda që ju duhen për të kryer këto procedura, gjatë atyre pak sekondave mos u merrni me asgjë tjetër, por t'ja dedikoni këtyre procedurave që të punoni gjatë ditës tuaj të punës të qetë, sepse nga momenti që fusni kartën në brendësi të takigrafit, besoj se e dini shumë mirë që atë kartë që ju atë procedurë e zhvilloni në mënyrën e duhur, apo thjesht nuk e zhvilloni fare, ju kartën nuk mund ta nxirrni më nga takigrafi në atë moment. E qartë, sepse ky është gabimi pra që bëjnë shumë kolegë. Janë duke futur kartën në brendësi takigrafit, harrojnë që janë duke futur kartën në brendësi takigrafit,
harrojnë që të kryejnë këtë procedurë deri në fund, se mund t'i bjerë telefoni, mund zbresin nga mjeti për arsye të ndryshme, ose thjesht duke qenë truri i tyre, duke mbluar mendime të ndryshme, pa mbaruar procedurën e futjes së kartës, pa mbaruar këto procedura në përgjithësi, filloni lëvizni me mjetin dhe gjithë ajo kopra do t'ju dalë në anën e djathtë pranë simbolit të pikpyetjes. E qartë, prandaj pra mos i bëni këto gabime që të kaloni një ditë pune të qetë, duke mos pasur pra në mendjen tuaj që pse gabova, pse harrova, janë gjitha pra këto probleme që kemi në shoferët, sepse është e pamundur që mos t'ju ke ndodhur të paktën një herë që ju të keni harruar pra të zhvilloni këto procedura dhe të keni filluar të lëvizni me mjetin, ose të keni zbritur nga mjeti dhe kur keni hipur në bordin e mjetit, keni vëre që karta është në brendësi takigrafit, takigrafi ka memorizuar kartën tuaj pa justifikuar pra aktivitetet ose thjeshtat pushim ose pauzë që ju keni zhvilluar do ta gjeni si kohë të pa justifikuar me simbolin e pikpyetjes. Pra mendova që është një argument i rëndësishëm, megjithatë pra nëse keni akoma ndonjë paqartësi për sa i përket këtij argumenti, ju ftoj që të më shkruani në hapësirën e komenteve që gjeni poshtë videos. Si gjithmonë në fund të videove të mia, ashtu si keni vënë, pra ju ftoj që të regjistroheni në faqen Bota e Shoferit, ta ndani këtë faqe me gjithë ata kolegë që nuk e dinë që ekziston një faqe e tillë, ose thjesht me ata persona që dëshirojnë të dinë këto informacione sepse kanë planifikuar që në një të ardhme të afërt të zhvillojnë profesionin e shoferit, dhe këto janë informacione praktike, sepse jam i bindur që edhe pranë autoshkollave ku ju shkoni për të bërë kurse, për të marrë një patentë me klasin superior ose thjesht për të rinovuar patentën profesionale, besoj se keni vënë që nga ana praktike instruktorët dinë shumë pak. Unë kam vënë që ne shoferët në këto kurse mësojmë më shumë nga njëri tjetri se sa të gjitha ato gjëra që vazhdojnë të përsërisin kurs mbar kursi, pra që kanë të bëjnë me anën teorike ose me anën administrative. Megjithatë, pra, në të njëjtën kohë ju ftoj që të lini pëlqimin tuaj nëse keni dëshirë poshtë videove, të aktivizoni zilen që në të gjitha ato raste, pra që do të hedh një video të re, ju të njoftoheni dhe kur keni dëshirë, kur keni kohë të lirë, kur t'ju duket arsyeshme, të ndiqni këtë video të re, pra me pak fjalë të njoftoheni që kam hedhur një argument dhe ju kam folur për një argument të ri në faqen Bota e Shoferit. Për komentet, pra, e dini gjithë nëse keni ndonjë diçka për të më pyetur ose ndonjë paqartësi ose ndonjë kuriozitet, pra mund të lini komentet e juaja në hapësirën e komenteve. Nuk më ngel gjë tjetër, veç që t'ju uroj një ditë të mbar, t'ju falenderoj gjithë dhe ju që jeni regjistruar dhe vazhdoni të regjistroheni në faqen Bota e Shoferit, pra ju përshëndes, t'ja kaloni mirë dhe mirupafshim.